Ambasadori i Shteteve të Bashkuara në Shqipëri, John Withers, deklaroi sot se bashkëtesa ndërfetare është një mesazh shumë i rëndësishëm që Shkodra jep jo vetëm për Shqipërinë, por edhe për vendet e tjera. Ambasadori Withers nuk pranoi të bënte komente mbi zhvillimet e fundit politike në kryeqytet, duke theksuar në çdo takim të zhvilluar sot rëndësinë e bashkëtesës dhe bashkëpunimit për shoqërinë shqiptare. Korrespondenti ynë Ilirana Golli njofton nga Shkodra. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, John Withers, deklaroi sot se bashkëtesa ndërfetare do duhet të ishte një mësim i rëndësishëm për të gjithë çarqet politike dhe shtresat shoqërore të vendit. Ambasadori Withers i bëri këto komente në fund të një vizite që zhvilloi sot në qytetin e Shkodrës. Underscore a very important message, the message that I think Shkodër has for not only the rest of Albania but for the world. And that is the religious harmony. Të shiroj të nënvizoj një mesaj të rëndësishëm që Shkodra mban, thot ambasadori Withers, një vlerë rëndësishme për Shqipërinë dhe gjithë botën, mesajin e harmonisë fetare midis pjesëtarëve të besimeve të ndryshme. Kjo është një cilësi e rrallë që njerëzit në mbar botën dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës mund ta mësojnë, thot ai. Shkodra, thot ambasadori Withers, është një qytet historik që ka luajtur një rol të madh në historinë, kulturën dhe gjuhën e Shqipërisë. Të gjithë ditën e sotme të punës, ambasadori amerikan ia kushtoi qytetit të Shkodrës, ku zhvilloi një seri takimesh me përfaqësues të bashkësive fetare, përfaqësues të bashkisë dhe të prefekturës. He said that it was the intention of the communist government to kill hope in Shkodrë. Kryetari i bashkisë tha se regjimi komunist u përpoq të vriste Shkodrës shpresën. Fakti që populli i Shkodrës është ende këtu dhe ai regjim shkoi, thot ambasadori amerikan, tregon se ky qytet është përsëri një simbol i shpresës. Without healthy political debate, pa një debat të shëndetshëm politik, thot ambasadori Withers, Shqipëria nuk do të ketë një demokraci të vërtetë. Paraqkohë sa debati është i frytshëm dhe brenda rregullave të një sistemi demokratik, thot ambasadori amerikan, atëherë çdo gjë është në rregull. Ashtu si të gjitha qendrat e tjera të njohura historike dhe kulturore të Shqipërisë, qyteti i Shkodrës është i njohur për bashkëtesën ndërfetare në shumë shekuj. Ky është edhe mesazhi që diplomatët amerikan kanë dashur të marrin sot nga ky qytet. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Shkodër.